Kanë qenë të shumta investimet e kryera nga Këshilli i Qarkut Korç përgjatë vitit 2022 në disa prej bashkive të Juglindjes, nisur nga vetë kërkesat e tyre me qëllim për mirësimin e jetës së banorëve. Ana Verushi, kryetare e Këshillit të Qarkut, na bën të ditur investimet të cilat tashmë kanë përfunduar, siç është rikonstruksioni i shkollës në fshatin Shëngjergj në bashkinë Maliqit, si dhe ndërtimi i këndit të lojrave dhe pika InfoPoint në bashkinë Kolonjës. Ndërkohë, sipas saj, një pjesë e investimeve të nisura gjatë vitit të kaluar janë ende duke u zbatuar. Sipas Verushit, ka edhe investime të tjera të cilat kanë filluar të zbatohen gjatë vitit 2022 dhe tashmë janë drejt përfundimit. Po ashtu do të vijoj edhe gjatë vitit 2023, mbështetja nëpërmjet programit social, përmes cilit mbështeten qendrat ditore të moshës së tretë, qendrat ditore të fëmijëve, qendrat rezidenciale dhe ato të kujdesit paliativ. Ne kemi përfunduar në vitin 2022 disa investime, ndoshta të vogla, por të rëndësishme për ato zona, siç mund përmend këndin e lojrave në bashkinë e Kolonjës, një qendër informuese InfoPoint po përsëri në bashkinë e Kolonjës. Gjithashtu, banorët e fshatit Shëngjergj tashmë ndihen shumë mirë sepse fëmijët e tyre marrin edukimin në një shkollë të rekonstruktuar, siç është ajo shkollë e Shëngjergjit, e cila do të shërbejë jo vetëm si një shkollë për ata banorë, por do të jetë edhe një qendër shëndetësore e bashkëlidhur me të, po dhe një qendër ditore për moshën e tretë të asaj zone. Ne do të vazhdojmë përsëri me vitin 2023, të investojmë në bashkitë dhe un kam kënaqësi gjithashtu të them që ne jemi duke punuar në investime për rekonstruksionin e shkollës së muzikës në bashkinë Devoll. Ne po vazhdojmë investimin në rrugët e brendshme të fshatit Çet, pas një investimi që ka bërë vetë bashkia e Devollit për kanalizimet e ujrave të përdorura, po njëkohësisht edhe ujin e pishëm. Po vazhdojmë punën edhe në fshatin Kolanec, tashmë i menduar nga bashkia Maliq si një qendër atraktive për atë bashki, duke rikonstruktuar rrugicat e brendshme të atij fshati dhe për ta kthyer atë në një zonë tërheqëse për vizitorët e shumtë. Ne kemi mbështetur prej disa vitesh. Edhe këtë vit nuk do të mungojë mbështetja për mjek të rinj specializant që ofrojnë shërbim në Spitalin Rajonal të Korçës apo disa prej aktiviteteve që organizojnë shoqata të ndryshme dhe nxënësit e shkollave të mesme të Korçës.